zemra ban men ma fort se mendja, këtë aromën e pejes që kam vet e kam në zemër. Rall, kemi pasë në Kosovë këngëtarë që kanë këndu të tri zhanret. Besnikri ndaj këngës së bukur Shqipre dhe një vullnet të saj që ato ta kultivoj dhe ta mbaj pa gjithmonë në një nivel. E ka ruajt tabanin popullor dhe interpretimin e saj. Ati ka qenë e pashmangshme që mos ta kenë edhe fytyrën, apo ma mirë me thëmë, realizimin e këngëve të kësaj soliste. Dinë të këndoj mirë, e dinë dhe të aktroj mirë. Ta stoike edhe nuk e tratova atë zhanrin tim. Afro hushero prane meje